Imam Sadiku, paqja qoftë mbi të, ka thënë: O Aba Muhammed, a nuk e di që mbajtja e lidhjeve familjare lehtëson llogaridhënien? Më pas lexoj ajetin 21 të surës Ar-Ra'd: Dhe ata që mbajnë lidhje familjare që ka urdhëruar Allahu të mbahen, që kanë frikë Zotin e tyre, e i friksohen llogarisë së rëndë.